Presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, shpalli të ajtën dekretin me të cilin i propozon Parlamentit të Kosovës, Abdullah Hoti nga Lidha Demokratike për formimin e qeverisë së re të Kosovës. Në dekret thuhet se Zoti Hoti ka 15 ditë afat për të paraqitur përbërjen e qeverisë së re dhe të kërkojë miratimin e saj në Parlamentin e Kosovës. Presidenti Thaçi e shpalli dekretin pasi mori nga Lidha Demokratike letrën me të cilën ai njofton se ka siguruar shumicën parlamentare. Në ditët në vim, një tjetër qeveri e re mund të votohet në kuvendin e Kosovës. Sërish, në përputhje të plot me kushtetutën e Kosovës dhe me rendin demokratik të Republikës sonë, duke marrë parasysh legitimitetin e qartë nga deputetet e kuvendit e Kosovës dhe nga zotimi që u dëshmua sot i shumicës së re parlamentare të dalur nga zgjedhjet e 6 tetorit. Pak kohë pas dekretimit, Lidha Demokratike e Kosovës dorëzoi kërkesën që Parlamenti i Kosovës të mblidhet në seancë jashtëzakonshme ditën e shtunë në orën 13 për të votuar kabinetin e Zotit Hoti. Ky proces kundërshton nga lëvizja vetëvendosje e cila kërkon zgjedhje të reja pas pandemisë së koronavirusit. Kjo lëvizje dorëzoi në gjykatën kushtetuese kërkesën për vlerësimin e kushtetueshmërisë së dekretit të presidentit. Bashkë me kërkesën për vlerësim, lëvizja vetëvendosje i kërkoi gjykatës edhe vendosjen e masës së përkohshme, sipas të cilës të gjitha veprimet pushojnë në pritje të vendimit të gjykatës. Vendosja e firmës në këtë dekret është vetëm se vendosja e një bule në shkeljen me paramendim të kushtetutës që ai po e bën tashmë e një kohë. Pra, të gjithë kemi qenë dëshmitar për presionin e vazhdueshëm që presidenti jashtë mandatit të tij e ka bërë mbi lëvizjen vetëvendosje dhe për kërkesat e shumta që letrat e njëpasnjëshme që i ka dërguar kryeministrit në detyrë Zotit Kurti, kemi pa përzierjen e vazhdueshme të presidentit duke ndikuar të partitë politike dhe në anën tjetër duke anashkaluar tërsisht fituesin e zgjedhjeve. Pra, këto veprime janë të bëra me paramendim për një kohë tashmë të gjatë. Dhe ajo që bie në sy më një herë me dekretin e sotëm është se presidenti jashtë kushtetutës, pra e ka anashkaluar tërsisht nenin 82 duke u thirrur vetëm në nenin 95. Përgjatë gjithë debateve rreth formimit të qeverisë së re pas rrëzimit të qeverisë së kryeministit tashmë në detyrë Albin Kurti më 25 mars, vetëvendosja dhe presidenti janë përplasur rreth këtyre neneve të kushtetutës. Presidenti Thaçi mbështetet në nenin 95 të kushtetutës së Kosovës, në të cilën thuhet se që nëse kryeministri jep dorëheqjen ose për arsye të tjera posti i tij mbetet i lirë, qeveria bie dhe presidenti i Republikës së Kosovës në konsultim me partitë politike ose koalicionin që ka fituar shumicën në kuvend, mandaton kandidatin e ri për të formuar qeverinë. Ndërsa lëvizja vetëvendosje dhe Zoti Kurti kërkuan vazhdimisht të veprohet sipas nenit 82 të kushtetutës, sipas të cilit kuvendi mund të shpërndahet nga presidenti i Republikës së Kosovës pas votimit të suksesshëm të mosbesimit të qeverisë. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shrivo, Prishtinë.